Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'ın efendim. Salavat ve selamet peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Daha şubla zaten dur varım oturalım. Şpeşere nabın vakit yetin eve. Çı nabın dik uşmir enet harun tafırındayım. Apoti bim dik uşmir ata harun tafırındayım. Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem i kam su muslimanët i tjenë falëndëruës dhe se cilit që a bën një të mirë dhe të mos heziton në falëndërime ndaj ati që bën të mirë ati apo dikujt rëfti apo dikujt në përgjësi dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam la yashkurillaha men la yashkurin nas, nuk e falëndron Allahun ai njeri që nuk i falëndron njerëzit. Vela yeshkur il kethir, men la yeshkur il kalil, dhe nuk di me falëndru Allahun për shumë, ai që nuk e falëndru Allahun edhe për pak. Gjithashtu, për nga meri sallallahu alaihi wasallam thot, men sana i lejku marufen fe kafi u, ku shua bën një të mirë, kreja një ati atë mirë që ta ka bo. E thanë sahabet, e nëse s'kemi mundësi me akthi të mirën me të mirë, qka të bëjmë? Tha thuni, gjezak Allahu khejra, thuni Allahu shpërlit me mirë. Kjo që se cili njeri që ne bën një të mirë, direkt apo indirekt, shumë apo pak, ne do të jemi mirë njohës ndaj ti, falëndrues ndaj ti, edhe të bëjmë dua për te, që Allah u gjatë të shpërblen, për kujdesin e ti, për angazhimin e ti, për shërbimin e ti, për ndihmesën e ti, për të mirën që ne ka bën. E të mirat janë të lojlojta, prej gjës matë vogël, të mendon për ty, deri të gjë e ma e madhe të bën një punë për ty të madhe. Andaj, njeri jo falëndërues, lere që nuk e kryu një obligim fetar. A i gjithashtu e hup shërbimin dhe të mire që ka bo dikush. Arsvetimi i atyre që thejnë se po te ke bo për Allah pëse me të falëndëru. Po, është e vërtet, se askush të mire atyre nuk i bën për interesat e veta personale, po i bën përfitosh shpëtimin e Zotit. Mirë po, është edukat, është obligim fetar, është kultur, është moral, është dignitet që ti të falëndrosh Allahun për këtë mirë dhe të falëndrosh atë që ishte sebeb për ta gëzuar këtë mirë. Andaj të mësohemi që të jemi mirënjohës ndaj secilit që na ka bën një të mirë, që ka menduar mirë për ne, që ka fol mirë për ne, që ka bëu dua për ne. Po gjithashtu të jemi mirënjohëse ndaj secilit që është bëmirës ndaj secilit gjëkujt. Andaj të falëndrojmë atë për të mirë që ne ka bo neve dhe të falëndrojmë atë që ka bo dikujt mirë. Të falëndrojmë secilin që bën mirësi ku do qoftë ai dhe kujt do qoftë që e bën atë mirë. E lusim Allahut na bën mirënjohës dhe falëndrues ndaj Allahut fillimisht, pastaj edhe ndaj secilit që ne ka bo të mirë. Se Allahu i madhëshëm thot, le in shakartum le azidannakum, nëse ju e falëndroni Allahun, Allahu ashton të mirët, o le in kefertum inna adhabi le shedit, e nëse ju përbuzni mirësitë e Zotit, dijeni se dënimi i Allahut është i dhëmshëm. Dhe kështu edhe me njerëzit, nëse nuk i falëndrojmë njerëzit, e humbim ndihmën për tyre, po gjithashtu shkaktojmë demoralizim dhe zhgënjim të njerëzit, që gjithashtu është një gjë e keqe të cilën e përhapim na si energji negative në mesin e njerëzve. Lutim Allahun të na bëjë mirënjohës ndaj njerëzve, bamirës ndaj njerëzve dhe t'i kujtojmë vazhdimisht ata që në ka më të mirë në dunjë në ahiret, duke bo dua për to që Allah t'i e bereqet, t'i ruan nga çdo e keqe, t'i gëzon me mirësitë e tija, t'i e mbarësi, t'i e gjithë të mirë në dunjë në ahiret. Zotë shpëleft, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.